الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العظيم. Të dashur vëllezër musliman dhe të nderuara motra musliman, hamdi, falënderimi i takon vetmit Zot të pashoq, atij i cili na krijoi me shumë të mira, na furnizoi, të dobishme na e urdhëroi, të dëmshme na e ndaloi, prandaj ato e falenderojmë pa ndërprerje. Dhe ne nuk kemi ato të cilët mund ta falenderojmë aq sa ai meriton, por themi o Zot i falenderuar, aq dhe ashtu siç ti meriton. Salat edhe selam edukatorit tonë suprem, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, përshëndesin familjen e tij të ndershme, shokët e tij bujar dhe të sinqert, po ashtu paqja e Allahut dhe mëshira e tij qoftë mbi të gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Ne ashtu përshëndesim dhe falenderojmë dhe bëjmë lutje që Allahu të shpërblen organizatorët, sponsorët dhe të gjithë pjesëmarrësit të cilët merrni pjesë në këtë simpozion me vetmin qëllim që të ndëgjojmë porosi kuranore, këshillat e Allahut Dhul Xhelal, duke shpresuar se kur jemi në këto tubime kemi prezent me laçit mbi kokat tona dhe rrezikun dhe kënaqësinë e Allahut. Allahu le të kënaqur me të gjithë ne. Vëllezër të dashur, temë aktuale, shamia, mbulesa, obligim hynor për femrën muslimane. Këtu me vërtet vjen pyetje, fjala Allahu Dhul Xhelal të merret parasysh ose jo. Ata të cilët vendosin shamin dhe vendosin mbulesën e kanë zbatuar, e kanë realizuar urdhrin hynor të Allahu Dhul Xhelal. Për këto do të dëshmojmë me ajetin konkret, por ajetin që lexova para jush, Allahu fuqiplot thot: Ja eyyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Përgjigjuni kur Allahu dhe i dërguari i tij juve ju thret, ju fton. Ku? Lima yuhyikum, ata ju fton në atë të cilën është jeta juaj, është jeta juaj e këndshme, është jeta juaj e ëmbël, është jeta juaj e suksesshme. Në çdo urdhër të Allahut Dhul Xhelal ka dobi vetë ai që realizon. Dhe çdo ndalim të cilin e bën një musliman, ai ndalim është në dobi. Allahu ja ka ndalu pse është e dashme për to, prandaj e ka ndalu. E urdhëron pse është e dobishme, prandaj e ka urdhëruar. Nëse besimtar nuk e ka këtë bindje se çdo urdhër që vjen nga Allahu është i dobishëm për mua,
dhe çdo ndalim është i dëmshëm për mua, atëherë ka nevojë me diskutuar me ta, se nuk e ka në rregull ato që duhet ta ketë. Pra, kur thot Allahu Xhelal bëne, është e dobishme. Kur thot largohu, është e dëmshëm. Ju dini bashkëmirë se muslimanët e parë nuk kanë pyetur pse. Mani mund të themi pse mbulesa, pse. Por së pari do të bëjmë sa shembull se muslimani e vërtet, kur është urdhni Allahu Xhelal pyetje, nuk thot pse. Por çka thot? Innama kana qawlu al-mu'minina idha du'u ila Allah liyahkumahum qalu sami'na wa ata'na. Qëndrimi i besimtarëve është kur thirren në ato që Allahu gjykon, ata nuk kanë tjetër variant, vetëm se thonë sami'na wa ata'na. Ndëgjum dhe respektu. U kry, e ndëgjum, u kryos, e krytër. Vlen për motrat muslimane shembulli motrës së tyre Haxherit, bashkëshortja e Ibrahimit alayhis salam. Kur Ibrahimi e mori Haxherin bashkë me birin e saj të vogël prej Irakut deri në Mekë, e çoi atje dhe e la në shtretin para qarës, me sa ujë, me pak ujë dhe sa koka hurma. Dhe kur dashi ta kthej shtinën, Haxheri tha: "O Ibrahim, a që tu na le?" Tha: "Po." E pa kuptim, e pa logjikshme. Tha: "O Ibrahim, çka është kjo?" Tha: "U kry, që tu të ty lë." Haxheri tha: "O Ibrahim, vallë, mos Zotit ka porosit për këtë që bën ti, mos Zotit ka porosit, mos është urdhër i Allahut." Tha: "Po." Mo nuk tha: "Po pse?" Po si, tha: "Hec." Shko tha: "U kry." Dasha ta di, a është urdhër i Allahut? Ti thuhet po, atëherë ec, se ai që ka porosit me na lënë këtu, do të na del neve mbrojtje. Ai ka porosit. Kur erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Mi'raj, ju shpjegoj njerëzve, ju tregoj, i lajmëroj se ka qenë në Mesxhidul Aqsa natën dhe është kthyer. Për to ishte e pabesueshme. E lajmëruan Ebu Bekrin as-Siddiq radhiyallahu anhu, i thanë: "Ebu Bekr, a di çfarë është thonë shoku i?" Tha: "Ha?" Po thotë se natën në pjesë të shkurtë të natës ka shkuar në Palestinë dhe është kthyer përsëri natën. Neve na duhet me mujt u thënë, ai ka shkuar dhe është kthyer në pjesë të shkurtë të natës. Tha Ebu Bekri: "Awa ka thonë?" Tha: "Ai ka thonë." Tha: "Po mor ashtu thonë edhe mo." Tha: "In kana kad qala faqad saddaqtu." Nëse ai ka thonë, për mua është pranuar. Dhe a ka thonë, thoshti, a ka thonë, po, saddaqtu. Tha: "E pranoj." Prandaj ka marrë emrin Ebu Bekr as-Siddiq. O vëllezër muslimanë të dashur, motra dhe nëna të nderuara, dhe bija tona të nderuara, parimi jonë me Islam është: a ka thonë Zot? O ka thonë, o kry, s'ka më këtu vend për polemik. Mirë po, ja kjerë qka po thojnë ata, mërle qka thojnë ata, qka thot ai. Se ata dënë shumë të hutojnë, të habitin, qëroditin, lanë të kryqë, ndërsa ai, jehdike ila siratin mustaqim, ai të udhëzon në rrugën e drejtë. Një sahabi i ri në luftën e Bedrit e kishte emrin Habbab ibn Mundhir, e pa vendin ku është pozicionu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por e pa të arsyeshme që ta ndron vendin nga se kish një burima, një kron në tonë, por pejgamberi se kish pa. Tha: "Ja Rasulullah, këtu ku je pozicionu ti? Ke urdhër nga Allahu Xhelal apo vetë ke zgjedhë si njeri?" Pra është një pyetje, kur është si njeri pejgamberi, ka mundësi me diskutu për një çështje, por kur është nga urdhri i Allahut, atë s'ka diskutim. Tha: "E ke zgjedhë vetë ty nga ijtihadi yt? E ke pasur rrugës tu më pozicionu apo të ka porosit Zoti?" Tha: "Jo, vetë kam zgjedhë." Atëherë tha: "Unë kam një propozim me ndru vendin." Tha: "U kry."
Por pyetja është, a mos ka thonë Zoti, kur thot Allahu, nuk ka këtu diskutim. Pra vëllezër të dashur, vjen tek pyetja jonë. Për mbulesë, për familje, për mbulesën e femrës muslimane, a ka urdhën të Allahu dhu Gjelal? Se disa lomotikin thënë, jo, nuk ka urdhënu Zoti, po i dërguar i ka urdhënu muslimanët që kur t'hin kuzhinë t'i lidhin flokët që t'jenë më të pastra, e tani kur delë soliset dhe hecë. Ja, është urdhët i Allahu dhu Gjelal deci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ja ejuhan nabiju, o i dërguar, قل لأزواجك ثوا يقراب ثوا وبناتك vajzave tua ونساء المؤمنين ذنبار خمر والمسلمان يدنين عليهن من جلابيبهن ولا يبدين زينتهن لتا mbulojnë trupin dhe mos ta eksponojnë zbukurinë jashtë shtëpisë. A është që Kur'an vëllezër të dashur? Po, surja kapitilla Ahzab, ajeti 59. Është deci porosi kuranore që të mbulohen gratë e pejgamberit, vajzat e tij dhe mbar femrat muslimane prej moshës së bulugit, prej pjekurisë të mbulohen. E ta është e me filozofia, po, do të mbulohen, në dikur kur të plaken. Po Allahu dhu Gjelal nuk ka thonë, thua ju kur të plaken të mbulohen, por ka thonë, kur vinë në moshën e pjekurisë, duhet të mbulohen. Kjo është ajeti Allahu dhu Gjelal. Tash ne ka nevojë këtu të polemizojnë, ka dikush tjetër që e din më mirë natyrën e njeriut, përveç atij që e ka kriju, e la ya'lamu man khalaq. Kush e din më mirë? Kush e din më mirë natyrën e njeriut? Ai që ka kriju apo dikush tjetër? Me siguri vetëm ai që e ka kriju. Ai ka zgjedhur njeriu në mbarë në mesin e gjallësave. Në mesin e gjithë gjallësave e ka zgjedhur njeriu, ne ka kerramna beni Adem. E kemi nderuar njeriu. Dhe Allahu dhu Gjelal nuk ka kriju asë gjësendi që ka shohin syt dhe nuk ka shohin. Gjdo gjësendi që ka kriju, e ka kriju me vetë në qëllim që ta shfrytëzon njeriu. Gjdo gjësendi është në shërbimin e njeriu. E pastaj, femrën e ka nderu edhe më tepër. Se moshumin Adelin a.s. nga toka. E femrën jo nga toka, por nga pjesa Adelit a.s. Nga brinja mutun, nga zemrës, prej ati e ka nëzirë femrën. Edhe aje ka ditë se femra është të hecën nga vetë natyra, se të mos ishe të ju, nuk do të ishte njerëzimi, por andej i ka vu hudude, i ka vu kufi. Në disa çështje e ka ngritur më lartë. Mbulesa nuk është dënim, nuk është zullum, vë ma jadë një morat buke hada. Zoti yt nuk i ban zullum asuj, aje ka nderu femrën. Me mbulesën e ka nderu, me mbulesën kuptohet se i ka dhënë të drejtë për dela ju jashtë shtëpisë. Se po të mos ish mbulesa, do të rrinë brenda e burgosur, jo, ajo del jashtë shtëpisë. Në kohën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, femra ka dalë bashkë me meshkujt në xhami dhe ka pas derën e vet babun nisa. Ka pas derën speciale ku gratë kanë dalë në xhami. Dhe kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, vetë kanë pyetur, nuk i kanë thonë bashkëshortë, nuk i kanë thonë vëlla, pyete pejgamberin se mund jem turp, vetë ndalën mas namazit dhe i drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me pyetjet e tyre, se e kanë pas të drejtë. Ka marrë pjesë në luftë dhe ka mjekur të plagosurit. Femra pra del jashtë shtëpisë, nuk është e burgosur në shtëpi, se nuk i ban zullum, nuk e dëmton ai që ka kriju, por i ka vu ligje, ja ka vu obligim. Mbulesë, a është dëmë, zullum, jo është krenari. Vëllezër të dashur, nuk keni pa. Kur del në treg bleje diçka, e fut me një kese. Thjesht. Kur shkon te artari, te argjentari, e blen një unas, apo një zbukurim tjetër, sa bukur ta përshqel, e shti në një kuti, e bën kështu, e pse ashtu, sa është e vlefshme, është ari, është e vlefshme.
Pra femra mbulohet, sa ajo nuk është ari, ajo është diamant. Është shumë e shtrenjtë, shumë e vlefshme, andaj mbulon trupin. Andaj Allahu Dhu Gjelal e ka urdhëruar që të mbulohet. Aty të natë vitesh më parë, thoni se gratë është zakon, kur i vorrosin të vdekurin, gratë shtin pak më thellë në to. Thoni në pleksh, i shtin më thellë se ato kanë më shumë gjunahë. E i thash në hemi plako, thash mirë. Këto njërgjit e rëndodhë nuk kanë gjunahë i lanë manal, e haqjilerët pak manal, të hoxalarët se shtin hiqin to. Apo, shumë, gratë. E ma gjunahtar pak, ma gjunahtar edhe ma shumë e gruan funkaj. Jo shumë. Por Islami femrën e ka nderu edhe të vdekur, edhe mas i vdes, mas i ndron jetë, futet në tokë, pak keni kujdes, e një lodhë duke gropu vorën, a e një lodhë, varën të e tjetë, po a keni kujdes edhe pak se kjo është femër, ta fusim edhe pak ma thellë, ta sigurojmë a vjen përshimi, a diçka, me dalë eshtrat e mashtullit jashtë, a nuk prishën punë, ama eshtrat e femës nuk budzën të nëjmene për kandi. Edhe pas vdekjes është ndërua, dhe se të dashë, pra, imperativ, urdhër, porosi, kuranore, kjo është. Dhe muslimani këtu nuk ka vend diskutimi, mbulesa obligim me ajet kuranor, e fshat si është forma, komentatori i parë, më i thirrur për komentin e Kuranit të fjalës Allahu Dhu Gjelal që dërguari sallallahu alaihi wasallam, kur i tha Esmas, bijese e Babekrit radiallahu anha, kur e vinte te pejgamberi dhe i tha Esma, kur femra arrin moshën e pjekurisë, nuk lejohet të shitet nga trupi i saj, nuk lejohet të duket me sytë e huaj, të duket nga trupi i saj, përveç kështu, përveç që kësaj edhe qëtyre. Pra, përveç tyres edhe duarve, trupi të jetë i mbuluar, se është krenari për to, pra është obligim për krenari të fletë hoxha i nërë. Pra, është obligim. Pastaj, në ajetin kuranor tjetër, shaka Allahu Dhu Gjelal. Kull lil mu'minina yaguddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Thuaj besimtarëve, le t'i ulin shikimet e tyre, para femrave të huaja, kur kalojnë le t'i ulin shikimet, dhe le t'a runë ndere. Pra, prej synit fillon në ruajtje e nderit, prej shikimit. Arabët kanë thonë, nadhretun shikim i parë, i cilë është tolerant i parë. El ula leke wa thaniyetu alejke. Tha sallallahu alaihi wasallam, shikimi i parë spontan që të vjen para syve e ki të falur. Pastaj kur ti ngulish syt për zyti, të shtrohet mëkat. Dhe ai që shikon femrën edhe qëllimisht, femrën e huaj e shikon me sy qëllimisht, ati do t'i shkrihet plumë në ditën e gjykimit. Në sy do t'i shkrihet plumë, se ka shiku femrën e huaj që si takon. Nadhretun tha shikim, dhe ptisametun buskeqe, wa likaun takim, wa salamun një përshëndetje, thumë lika, pasaj loni takim. Pra, shikim, buskeqe, përshëndetje, takim, në fund e diku përfundon abortim. Po besë, shqipin përëndim si ashtu. Me miliona vajza të reja abortojnë. Me miliona. Pre ka vjen ajo për shikimit të parë. Kulli mu'minina yaguddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Wa kulli mu'minati thuaj edhe besimtarëve yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Thuaj edhe besimtarëve le t'i ulin shikimet e tyre. O vëllezër, duhet me ecë me dritat shkurta. A dini ato që vozitin e tij, kur i lëshon dritat e gjata bëjnë dëm larg. Edhe besimtari kur i lëshon dritat e gjata bën dëm. Edhe femra i lëshon dritat, me dritat shkurta duhet me ecë. Kur dashur të shti prej shtëpisë ndalin dritat, me dritat e shkurta. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Dhe të mos i zbulojnë
dhe të mos i zbulojnë, mos i eksponojnë zbukurimin. Femra ku zbukurohet me dalë jashtë, Allahu është i hidhëruar me to. Kjo nuk ka këtu, ne në flasim me dorë, nuk bëjnë politikë. Dhe të thoni truç, drejt, se femra kur dhe prej shtëpie e solisur, e ka hidhëruar Allahu në gjëllam. E ka hidhëruar, e ka kundërshtuar. Tha sallallahu alaihi wasallam, الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Halali dihet, edhe harami dihet. Dihet se halal është në brenda në familje të ngushtë me bashkëshortin, është halal dhe është obligim zbukurimi dhe solisja. E më për bashkëshortin, e njëni kështon bashkëshortis, hajde dhe të shkojnë ndarësën, ta shketonë kjera herë, ta kanë dëshirë të shkojnë ndarësën, se ti vetë të shkojnë ndarësën zbukurohesh, për mua asë një herë. Subhanallah, zbukurohet femra për bashkëshortin e vetë. Ndërsa kur dhe për shtëpije, mbulon zbukurimin, nuk dhe zbukurua. Tha, gjdo mbret i ka hududet e veta, kufit e vetë. Gjdo shtet i ka hududet dhe kufit e vetë. Kur do nga Shqipëria, në kufia dhe të Italis, Grekis, Malizzi, ku do të shkosh të kufin ati, të lipin pasaport. Pse nuk miri toka e Zotit, po më ku ka një sistem tjetër. Edhe Allahu Gjelali ka hududet, i ka kufit e vetë. Ne nuk gudzëmë kufit e njërëve dhe të shkelin, a kufit e Allahu Gjelali marrë në përkam. Pse? Ndoshta se kemi fri. Nuk është në pyetje fri, do është në pyetje respekti. Duhet ta keni respekt Allahu Gjelali. Më shumë se çdo kënd tjetër. Allahu ta kemi fri dhe ta respektojmë. Se Allahu nuk donë, para të që Allahu e ka do fars, obligim, ne ta marrim në përkam. Nuk është i kënaqur. Atëherë kemi hidhëru Allahu dhe pejgamberin. Ndërsa kur i zbatojmë urdhrat, e kemi kënaqur Allahun dhe pejgamberin. Dhe jemi dakord dhe jemi të lumtur dhe të disponuar në jetën tonë. Këto probleme, të skandale, të telashe, që i ka shoqëria, njerëzia sot i ka me vetëm shkak se është largu nga binane. Çka thot Allahu Gjelal? لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا. Sikur njerëzit të besojnë dhe të kenë dro, frikë dhe të turprohen nga Allah, do t'ju qenë bereqetit dhe t'ju zbritin nga qielli dhe nga toka, walakin kadhabu. Por ato e kanë përgënjeshtuar Allahun Gjelal. Edhe vijnë zakone, ligje tjera. Nuk na pëlqen, kështu mirë është mbulesa, ma tash në jemi në Evropë, tash bashkëroshtereje, bashkëtërë shqoroditit. Lezët të dashur, ishim në një simpozium në Turqi, dhe çdo kush që kishte përgatit punimin e vetë, kumtesën e vetë, dalte dhe lexonte e paraqiste. Dur një femën e re, por kishte përgatit një punim shkencor shumë të mirë. E lexoj ato mahnitën të gjithë prezantuesit edhe u ul. Doli pastaj një tjetër femën e cila ishte zbukuruar. Kështu ishte zbukuruar me plot fjalë, kuptimin e fjalës. Ajo lexonte kumtesën, njëri thoshte mbrapa, ai ishte flokët si ka. Ai që thotë me ta marr mendja. Ajo është shumë më provokative i ndrejshë flokët. Para meshkuve. Allah i hidhruar po, në praktik nuk la kurfar përshqipje punimi sa shkencor, ama hiq nuk la. E mur ona tjetër krejt, cila ishte ajo që e ka thyrë urdhin e Allahut në Gjelal. O vëllezër të dashur, njeriu kush e don më shumë? Kush e don njeriu më shumë se krijuesi, Allahu në Gjelal. Ka thonë hadithul Qudsi, wa ana arhamu bi ibadi min al-ummi bi waladiha. Ka thonë unë jam më i mëshirshëm në robët e mi, se sa nona ndaj evladit, se sa nona ndaj fëmijët vetë. Sa është nona e mëshirshme? Shumë. Nona ndaj fëmijët vetë është shumë e mëshirshme, në gjendje të sakrifikon çdo, është në gjendje të flijon çdo send për fëmijën e saj, veç mos harroj nona e cila e don fëmijën shumë,
mos harron se Allahu ato dhe fëmijën e saj e don më shumë. Wa ana arhamu bi ibadi min al-ummi bi waladiha. Ai më shimë fëmijë, kështu ka vendosur. Mirë po zakonet, ligjet toksore e kanë lënë hutuar në mes të mëshirës së Allahut dhe devijimeve njerëzore dhe kanë vetë femra e hutuar, por femra muslimane nuk do të hutohet, se e ka katalogun. E ka katalogun. Unë jam makinë, i njoj makinës dhe kam një katalog si kur makinë. Ja qënë mekanikut makinën në dhe, që këtë se ka mirë, po prej fabrikës më se kanë vu mirë, duhet me jahetë. Ta që zotri, ati jeti ma mira, ati të në shumë ftohtë, edhe në vetë ujit, dinit i qesin antifrisë, që të mos ngrinë, që të ngrinë. Unë thënë, po pse antifrisë i qesë ujë, anë i qesë ujë ngrinë bloko, që u prish katalogu, ako? Pra, Allahu Gjelali cile ka kriju njeriun, gjinin femrore dhe ato mashkullore, aj e din se cila është me mira, shu dhe të binde një herë për gjithmonë. E para, pika karke, është obligim u kri, është obligim Kur'anon dhe në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pse ta pyetni pse? Se është në dobinë e femrës. Është në dobinë e femrës mbulesa, për këto duhet më bindë një herë për gjithmonë. E para se është urdhën i Allahu Gjelal dhe nuk na urdhron Allahu në asnjë punë nëse ajo nuk është e dobishme dhe nuk na ndalon nëse ajo nuk është e dëmshme. Pra në ka urdhëruar sa është e dobishme, na ndalon se është e dëmshme. Kështu ta marrëm me logikën e shëndosh, që thotë Allahu Gjelal ke fela yu'dhayn. Dhalika adna an yu'rafna fela yu'dhayn. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur ka zbrit ajeti kuranor se mbulesa ka qenë farse dhe në popullit prej Hazreti të Hafës. Prej të nëma jo në para, mbulesa ka qenë obligim. Ande Allahu Gjelal ka thënë, ja ayyuhalladhina amanu, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'a thiyabahuma, libasahuma. Yanzi'a libasahuma. O besimtar, mos e gjeni shejtanin, mos shkoni pas gjurmëve të drejtit, të iblisit, se ai ka një qëllim. Ai ka një qëllim, të uhet juve mbulesë. Qëllimi ku arrit kur e nxori Ademi, kur e mbashkoi të hajë harami, i ra mbulesa. Pra ai ka për qëllim të hetë mbulesë. Yanzi'a anhuma libasahuma. Kurse mbulesa është bukurim dhunti Allahu Gjelal. Ja beni Adem, o bita Adem. Laqad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum. Unë juve ju kom porosit prej lartë që të mbuloni trupin, të mbuloni. Uarisha dhe zbukurim. Pra mbulesa është obligim dhe zbukurim. Wa libasu taqwa dhalika khayr. Por ajo devotshmëria, takvaja, ajo durshmëria për Allahu Gjelal, ajo është edhe më e madhe. Pra mbulesa është zbukurim. Mbulesa është obligim. Bashkë në obligimin është edhe zbukurim. Nuk është e shëmtuar ashtu, si me ndonë dikur, por, vëzë të dashur, njerëzit kur vinë syza, nëjnë syza të zeza, edhe të bardhën e shetë të zezë. Por ai nuk ka fare, ai e bardhë është e bardhë, por syzat ati e shotin të zezë. Njerëzit që kanë betë një ignorancë, në gjahalet, atyri i duket ajo e mbuluara, por si të shëndohë të mirë, të bëblushet mbrapa e kanë ndriqu vendin, të ambientin, sa bukur. Me i pa ai që ka mu syzat zezë, shire, si e kanë bërë. Si kanë bërë vajzën e vogël, e kanë bërë hakare. Po kjo duhet të hecë e mërë me halonka të hoha dhe të mbushka. Po kjo heja është e mërë kjo, O Zot, syni shëndosh e shet të vërtetën të vërtetë. Andaj themi, o Zot, ne kon të shofim hakun hak dhe ta përkrahim. Batilin dhe ta mohojmë dhe ta nënshmojmë. Dhe se të dashur, pra, kështu është në pika të shkurta që unë e kam sakatu këtë ligjërat, se kjo shumë e madhe dhe shumë e domethënie dhe shumë e rëndësi, po duke u mundu që sa më shpejt ta shkurtoj, se këtu e dini se më shumë herë kam qenë prezent para juve, gjithmonë jam kënaq dhe vazhdoj të kënaqem, por jam në mesin e juaj, inshallah Allahu në xhenet bashkë me ju. La rendin vallë, Musallem Efendiut, që ta vazhdon me fjalët e bukura të tij dhe inshallah fjalët tona të ndikojnë në shpirt tonë dhe tuaj dhe ndoshta
trokitin në zemrën e një motër muslimane që e kanë mashtruar të tjerët edhe thot prej momentit o Zot se ni'na wa ata'na gufranaka o Zot ndëgjum dhe respektum kërkojmë faljen tënde in Allah e Ghafurur Rahim. Allahu është falës dhe mëshirues në vend ja fal të kaluara inshallah atyre që gabojnë Zoti na i fal gabimet na mëshiroft në mëshirën e tij të gjerë dhe na bashkoft në xhenetul firdaus. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.